Kur ka lajme për kanabisin, përmendet gjithmonë Shqipëria. Raporti i drogave thekson si Shqipëria renditet në vendin e 7 në botë për origjinën, nisjen dhe tranzitin e kanabisit për kohën 2016-2019. Në total janë 154 shtete dhe para Shqipërisë renditet Libani, Pakistani, Holanda, Spanja, Afganistani dhe në vend të parë Maroku. Analiza e treguesve të ndryshëm për kohën 2010-2020 sugjeron se në disa shtete të Amerikës, Afrikës, Azisë dhe Europës, ku përmendet edhe Shqipëria, prodhimi i kanabisit bëhet për eksportim apo prodhim për konsum të brendshëm. Rreth 29 milion njerëz vlerësohen se ishin përdorues të kanabisit gjatë vitit të kaluar në Europë. Shumë vende kanë tret në rritje të përdorimit të kanabisit në vitet e fundit. Shqipëria përmendet edhe po ashtu në ashtë të quajtur në rrugë të Ballkanit për heroinën, që fillon nga Pakistani, kalon nëpër Siri, Turqi, Greqi, Shqipëri dhe përfundon në vendet e Europës perëndimore. Ajo që është paradoksal është se niveli i varfërisë në vend është i lartë dhe lind pyetja se ku shkojnë paratë e kanabisit. Kush janë bosat dhe si qarkullojnë këto para? Lekët e kanabisit shkojnë po jashtë apo kamuflohen me ndërtime shumë kace si në Bregdet apo dhe në zonat e populluara? Shumë pyetje ka e përgjigjet mungojnë. Presidenti Ilir Meta akuzon duke thonë se bandat po mbrohen nga politika, si dhe bën thirrjen që drejtësia të veprojë. Opozita akuzon pothuajse çdo ditë se Shqipëria është mbjellë me drogë nga Veriu në Jug, si pjesë e projektit të kryeministrit Edi Rama për të bashkëqeverisur me krimin. Nuk ka asnjë bos droge të arrestuar. Nuk ka asnjë drejtor policie të larguar, lexohet në akuzat e përditshme të Partisë Demokratike. Pyetja që shtrohet sot është si është e mundur që policia ka të gjitha këto informacione, e di se kush e mbjell, kush e trafikon dhe prap nuk merr mas. Edhe sa viktima do të shtohen për pazart e kanabisit, a ka dalë situata jashtë kontrollit? Në një kohë shumë të shkurtër, policia ka kapur tonelata me kanabis në portin e Durrësit, që është kthyer në një rrugë të artë për trafikantët. Pse pikërisht droga kapet në Durrës, ku rruga për të ardhur deri në këtë port është e gjatë? A është Shqipëria një pikë rrumbullime e kanabisit dhe më vonë shpërndahet në vendet e Ballkanit e jo vetëm? Pikpyetjet janë të shumta, por përderisa kapen në portin e Durrësit dhe jo në atë të Italisë, ka shumë hije që të çojnë hipotezën që Shqipëria është një pikë ngrumbullimi. Shqipëria lulëzon në botë si vend kanabisi, por në vend varfëria rritet dita ditës, shumë e më shumë, dhe verse reklame keqe në syrin e huaj. Raportet dhe mediat godasin Shqipërinë dhe hiperbolizojnë forcën shqiptare kur shkruajnë se kontrollojnë tregun e kanabisit apo të heroinës në botë. I përngjan stereotipit të doptit që të gjithë godasin, edhe pse ai nuk ka faj.